Që edhe këto pushime verore do ishin të kripura, kjo dihej. Kjo si pasoj inflacionit ende në nivellet larta të kushimet, pijet, transporti e që rjedhimisht ndikojnë edhe të akomodimi. Rjedhimisht të vici pas pjotësori të kryer nga barometri Balkanit, 60% e shqiptarve pohuan se nuk mund të përbalojnë shpenzimet as për një javë pushime. Unë jam nga Saranda, edhe shikoj në ver janë çmimet stratosferë. Me që përshof në i tjetë shrenësie madhe, gjë që vështirë, me që përshof në i tjetë shumë vështirë. Me gjitha të zgjedhjet për të kaluar pushime disi më të lira nuk mungojnë. Plazhet në veri të vendit, Shëngjini e Velipoja mund të jenë dy opsione. Çmimet e përballueshme ofron edhe Durrësi e një pjesë e Vlorës. E njëjta nuk mund të thuhet për Sarandën, Palasën apo Dërmiun, ku një çift duhet të paguaj nga 75 deri në 200 euro për të fjetur një natë. Me gjithë shtrenjtimet, Shqipëria vijon të ofrojë çmime më të ulta se vendet europiane e madje të rajonit. Sipas platformës Booking, një çift mund të akomodohet në plazhet e vendit për mesatarisht 65 euro. Shifër kjo me ullët se ajo që një turist do duhet të paguante në Turqi, Malin e Zi, Greqi, Italia apo Malt. Normalisht ne jemi një ofert pak sa më të lirë se vendet e rajonit, por aktualisht nuk besoj që kja është i diferencë madhe, sidomos i referojmë këtu çmimeve që ne kemi dhënë partnerve tanë për vitin 2004, pasi janë mbyllë kontratat për sezon 2004, dhe ka pasi rritet konsiderueshme të çmimeve, të cilat unë i shikoj afërsisht barabarta me disa destinacionet e Greqisë. Shqipëria duket se po shkon drejt vitit më të mirë historik të turizmit edhe në drejtim të parave të shpenzuara nga pushuesit. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë në bilancin e pagesave tregojnë se shpenzimet e duhurve në Shqipëri në 3 muajt e parë të vitit arritën në një nivel prej 624 milionë eurosh, ose rreth 5% më shumë se sa e njëjta periudhë kohore një viti më parë.